Një studim i ri i bërë në Finland ka treguar se njerëzit me të ardhurat ulta, mungesa e punësimit dhe nivelet e ulta arsimore kanë më shumë gjasa të diagnostikohen me një çrregullim mendor në një moment të jetës së tyre, sesa njerëzit që sigurojnë të ardhura dhe janë të arsimuar. Sondazhi zbuloi se më shumë se gjysma e njerëzve me arsim të ulët që kanë studiuar deri në fillore, nga mosha 30 deri në 52 vjeç kanë gjasa të zhvillojnë një çrregullim mendor krahasuar me 45% që punonin dhe 36% për ata që kishin përfunduar arsimin e mesëm dhe të lartë. Studiuesit u udhëhequr nga Dr. Christian Hakulinin, i Departamentit të Psikologjisë në Universitetin e Helsinkit, i cili botoi dhe analizoi të dhënat për më shumë se 1.2 milion njerëz duke lidhur statusin e tyre socioekonomik dhe arsimor me gjasat për të zhvilluar skizofreni, çrregullim ankthi, abuzime e substancave të tjerë. Pjesëmarrësit u ndoqën për një dekadë gjatë së cilës rreth 1/4 u diagnostikuan me një çrregullim mendor. U gjet një korrelacion i qartë midis statusit të ulët socioekonomik dhe rrezikut të çrregullimeve mendore. Papunësia në veçantë u shoqërua me dy fishin e gjasave për një diagnostik të tillë më vonë në jetë.